Shikoj se që në Luan, më mbrëma mirë se erdhët në hapësirën e intervistës së mbrëmjes. Kam kënaqësinë të ndaj sonte një bisedë në studio me zonjushën Kejdi Mehmetaj, deputete e Kuvendit të Shqipërisë, njerësh në kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Më mbrëma mirë se erdhët. Më mbrëma, faleminderit për ftesën. Në fakt, unë do ta nis me një deklaratë të pak ditëve më parë në Mosgaboj dje apo pardjet kryeministrit Edi Rama, duke cituar nëpërmjet batutave qasjen apo të ardhmen e koalicionit me Lëvizjen Socialiste për Integrim, për tej batutave, si është, le të themi, kjo qasje, flasim për të ardhmen, duke qenë se kemi zgjedhjet përpara? Unë mendoj që deri në periudhën e zgjedhjeve na pret përpara një vit goxha i ngjeshur, po them një vit politik, le të themi, goxha i ngjeshur. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim na presin dy procese mjaft rëndësishme për ne. E para është procesi i zgjedhjeve brenda LSI-s me datë 6 nëntor, ku do të votohet për kryetarin e ardhshëm të saj, po në të njëjtën kohë dhe për delegatët, të cilët do të marrin pjesë në konvent që përbën edhe aktivitetin ton të dytë rëndësishëm për të përmbyllur fazat tona të brendshme organizative, por në të njëjtën kohë edhe për të shfaqur për votuesit tan, për mbështetësit tan, po edhe ato të cilët shpresojmë që të na bashkohen në vazhdimsi. Programin ton të ardhshëm katërvjeçar politik, në të njëjtën kohë edhe ndryshimet tona të brendshme organizative në statut e kështu me radhë. Jemi duke punuar fort që me datë 34 dhjetor, kur mund të jetë edhe konventa kombëtare e LSI-s, ne të kemi të qartë idetë tona me të cilat do të konkurrojmë për zgjedhjet e ardhshme, për të sjellë edhe disa alternativa të reja dhe forma të reja të politikë bërjes në Shqipëri, të menduarit në mënyrë më të hapur, po edhe me stabilitet për vendin. Se edhe kom pjesës koalicionit, fatkeqësisht unë nuk e kam atë veti që ka ndërsa kryeministri për të bërë batuta dhe për gjetur shprehje të çastit për çdo aktivitet ose çdo pyetje që mund t'i bëhet, apo qoftë edhe kur mban ato fjalët e tij me publikun. Përpiqem dhe jam në natyrë disi më strikte sa i takon gjërave, sidomos me një rëndësi kaq të madhe. LSI-a ka treguar që diti që ndroi fjalës ndër vite, këtë mund ta themi, diti që ndroi marrëveshjeve të saj deri në fund, dhe ajo që është më rëndësishmja për ne është vota që jep qytetarit të jetë orientuar drejtet përkthet ashtu siç e jep qytetari, dhe e dyta që të gjitha qëndrimet tona të shërbejnë për stabilitetin e vendit dhe për zhvillimin e vendit më tej. Është shumë herët sot, si për ne, si për kryeministrin apo dhe këdo tjetër, të flasim për zgjedhjet të cilat duan kohën e tyre. Mendoj që ky vit do të jetë shumë i rëndësishëm edhe politikisht për secilin prej partive të cilat janë pjesë e koalicionit, për të dhënë një lloj drejtimi atyre reformave që janë ndërmarrë, por edhe për të justifikuar këtë punë katërvjeçare tek votuesit që do jenë do marrin pjesë në zgjedhjet. Për të mbetur tek kjo deklaratë edhe pak minuta, të vendos LSI nëse do të qëndrojë majtas apo do të rimartohet me Partinë Demokratike. Kjo pjesa e dytë e batutës, sa shanse ka? Unë mendoj që LSI-a do të qëndroj besnike votuesve të saj. Ne kemi bindje të qëndrës majt, që do të thotë politikat që ne ndjekim janë drejt të orientuara, pavarësisht se vota e lexuar nga qytetarët në zgjedhjet e kaluara ka bërë për ne të marrim dhe vendime të caktuara si ajo koalicioni Partinë Demokratike apo ajo koalicioni para zgjedhjeve me Partinë Socialiste, por ne qëndrimet tona i kemi pasur të njëjta dhe vazhdojmë të kemi të njëjta, dhe bindjet dhe orientimin ton politik po ashtu ngelet të njëjtë, dhe ju a thash që LSI-a nuk shkon as majtas as djathtas, po qëndron tek votuesi i saj. Unë po perifrazoj një shprehje të njërit prej kandidatëve për kryetarit të LSI, zoti Qezej Roka, që thotë që LSI-a është tashmë aq e madhe dhe aq në rritje sa për të pretenduar që të tjerët të vinë drejt rrugës së saj. Dhe qëllimi ynë ky është që ne kemi planin tonë, objektivat tonë për të rezultuar të suksesshëm në zgjedhjet e ardhshme. As për të shkuar majtas, as për të shkuar djathtas, por për të ndjetur besnik të votuesve tanë dhe të programit tonë politik. Sa e kënaqur është LSI me qeverisjen e koalicionit? Ka pika që duhet ishin bërë më mirë? Pa tjetër, gjithmonë ka pika që duhet bërë më mirë, së mos në një vënd si Shqipëria, që është vazhdimisht në zhvillim, vazhdimisht në gjetjet vetë vetës, të identitetit saj. Kur flasë për identitet, nuk e kam për atë komtar apo patriotik të fjallës, por identitetin ekonomik, të arsimimit, të zhvillimit të vetës. Jemi akoma duke u përpjekur të gjejmë rrugët tona të zhvillimit dhe kuptohet për këto ka nevojë për vizionet qarta, po edhe për ndërhyrje në kohën e dur. Dhe pa diskutim që politika është
nga ato pjesë të shoqërisë shqiptare apo të zhvillimit të Shqipërisë që gjithmonë ka nevojë për të bërë diçka më mirë. Mm-hmm. Për qenë më pranë qytetarëve, më pranë kërkesave të tyre, më të drejtë kundrejt tyre, më pak pragmatiste dhe më shumë të orientuar drejt interesit të popullit të gjerë, le të themi. Kështu që në këtë aspekt ka shumë gjëra që mund të ishin bërë më mirë, por pa dashur të paragjykoj punën normalisht edhe si pjesë e legjislativit. Normalisht ne jemi aty për të kontrolluar punën e qeverisë, për ta parë ato jo në optikën e të qendrit së bashku apo të ndarë, por në mënyrë për të bërë sa më mirë, sa më drejtë dhe sa më saktë. Kështu që unë vazhdimisht kam folur për gjërat cilat unë personalisht e kam konsideruar të drejta ose jo të drejta, po ashtu edhe deputet të tjerë të LSI-s apo figurat e tjera të LSI-s, cilat kanë mbajtur qendrimet e tyre, po kjo nuk na bën ne të ndarë në këtë histori, po themi LSI-a dhe qeveria, po LSI-a dhe Partia Socialiste brenda koalicionit, po na bën kërkues që të bëjmë gjërat më mirë për qytetarët. Dhe unë gjykoj që sa më shumë të kemi dialog dhe debat konstruktiv në këtë aspekt, aq më mirë dhe aq më shumë do të shërbejmë vendit. Kryetari juaj ka thënë se në Shqipëri nuk ka një parti mirëfilli të majtë. Cili është vizioni i LSI-s për të përmbushur këtë boshllëk? Unë ju thash që Lëvizja Socialiste për Integrim synon të jetë një parti e qendrës majt. Dhe ju thash po ashtu se ne si vend jemi ende në gjetje të identitetit ton të zhvillimit. Dhe në gjykimin tim të paktën personal, Shqipëria ka nevojë për politika sociale për të zhvilluar, dhe ka nevojë për politika të majta që të fillojë të fitojë terrenin e saj, qoftë atë ekonomik, qoftë edukimit, qoftë punësimit e kështu me radhë. Si një vend që jemi vazhdimisht në zhvillim, që kemi probleme me shëndetësinë, probleme me edukimin, probleme të prekshme nga qytetarët dhe nga shtresa e mesme e shoqërisë, identitetin ton duhet ta krijojmë drejt politikave të majta. Megjithatë, në kohëra të caktuara duhet marr vendime të caktuara që i bëjnë mirë vendit. E majta ka një krizë tashmë që është europiane dhe globale më shumë se sa e Shqipërisë apo e rajonit ton. Dhe në këto ujra, gradualisht mendoj që do vidhe momenti i dur për të krijuar një identitet në shtatë majtë, apo të djathë për të bërë një ndarje të qartë në mjet ideologjive të partive në Shqipëri. Por ajo që unë shoh në rritje nga dita në ditë, është se angazhimi të rinjve, të atyre që meren me politikë dhe kanë filluar të bëjnë politikën pjesë të ditës dhe tjetës të tyre, flas edhe si një punë ndoshta më mafat gjatë, është i tillë drejt edukimit dhe për të shkuar me bindje me ideale drejt politikave të caktuara dhe jo thjesht drejt partive apo individëve. Kjo do ta bëjë që gradualisht edhe partitë në Shqipëri të fitojnë ndoshta ideologjinë e tyre të majt apo dhe të djathtë. Ju e thatë edhe pak më herët në fakt që fokusi i radhës ku është përqendruar forca juaj politike janë zgjedhjet brenda saj, cila është e veçanta e kësaj gare? Pse është ndryshe kjo garë? Sepse dim që në parti mungon gara e mirëfillt, le të themi, dhe mungon ajo konkurenca, sepse gjithmonë jepet pushteti një lideri edhe. Në fakt, ndoshta edhe për surprizën tonë, kjo garë rezultoi të jetë shumë produktive dhe realisht demokratike. Bërja pjesë e garës së dy kandidatëve, Spaju dhe Rokaj, deputetit përparim Spaju dhe profesor Shizai Rokaj, i ka dhënë dimensionet treja, sepse të tre kandidatët, qoftë kryetarin në detyrë, po ashtu edhe zoti Spaju dhe Rokaj, janë përpjekur që në këtë garë të futen me ide, edhe me platforma, edhe për pjesën e brendshme organizative të LSI-s, po në të njëjtën kohë edhe për atë që ne i ofrojmë qeverisjes aktualisht, po dhe atë që duhet t'i ofrojmë qytetarëve tanë në të ardhmen. Dhe mendoj që të treja këto boshte i desh që na vinë, ne kemi pas rastin edhe t'i dëgjojmë qoftë në mbledhje të ngushta, po ashtu edhe dhe kemi shambur publike edhe për median, të dëgjojmë idetë të tyre që nëse në gjykimin tim nëse do të bëhem bashk, do sillnin zhvillim dhe progres për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Normalisht që kjo ngelet për të parë në ditën e zgjedhjeve me datë 6 nëntor, por për mua të rëndësishme janë vlerat që i janë sjell këtij procesi dhe mënyra se si e gjithë kjo garë po zhvillohet. Duhet të theksoj që ajo që profesor Rokaj po jep garës është e para hapja e LSI-s
si parti kundrejt intelektualve, kundrejt pedagogve, kundrejt njerëzve profesionist në fusha të ndryshme, të cilat dëshirojnë të kontribuojnë në vendimarrje në atë profil të tyre që janë të suksesshëm dhe që kanë diçka për të dhënë. Ajo që vlerësoj po ashtu tek ai është që mund të japë një gjykim të saktë dhe të drejtë sa i takon pjesës zhvillimit të një politike arsimore që fillon nga parashkollori për të përfunduar në ciklet e fundit studimit, le të themi doktoratura e kërkimit shkencore, sepse eksperjenca e tij në edukim është shumë e gjatë dhe shumë e vyer në të vërtetë. Dhe mendoj që këto dy asetet e tij do t'i bëjnë shumë mirë LSI-s për të ardhmen, dhe po ashtu në të njëjtën kohë vlerësoj shumë deputetin Spaju e para, sepse puna që ai ka bërë në qarkun e Dibrës është e jashtëzakonshme, ka qenë gjithmonë një qark i vështirë për ne Lvizje Socialiste për Integrim, dhe ja ka dalë mban mirë aty në përfaqësimin, madje shumë mirë në përfaqësimin që na ka bërë ne dhe në zhvillimin e strukturave, por në të njëjtën kohë edhe jeta e tij e mëparshme, pra ajo që ka qenë përpara se të angazhohej në politikë, si pjesë e sistemit bankar dhe njohës shumë e mirë politikave ekonomike, po ashtu do të na ndihmojë që të krijojmë një dimension të ri në politikë bërjen tonë sa i takon pjesës së ekonomisë. Po ashtu idetë e tij për mua janë shumë të veçanta, kryesisht të deputetit Spahiu, sepse kërkon tek LSI-a më të japë më të mirën e saj dhe të dalë për te asaj që bën dhe të kërkoj më shumë. Edhe unë mendoj që ne ndonjëherë përfshihemi në përditshmërinë tonë dhe harrojmë që të shikojmë më larg se sa dita e nesërme apo java e nesërme. Ndërkohë që zoti Meta është pa diskutim në shikimin tim lideri i vetëm që mund të çoj LSI-n në këtë moment në rezultate të shkëlqyera në zgjedhjet e ardhshme, dhe ne kemi nevojë për udhëheqjen e tij, por edhe për gjithë eksperiencën e tij politike, por mbi gjitha kemi nevojë për nuhatjen e tij edhe për atë që ka dhënë politikës shqiptare, sidomos këto vitet e fundit, qetësinë edhe stabilitetin. Në Shqipëri sot ka nevojë për dialog, ka nevojë për mirëkuptim, ka nevojë për stabilitet dhe ka nevojë që qytetarëve t'u kthejmë besimin tek ajo që ne bëjmë. Dhe besoj që në fund të atyre zgjedhjeve, më e mira e të gjithë këtyre ideve do të realizohet për LSI-n. Por data 6 është po ashtu e rëndësishme, më lejoni ta them këtë, sepse ne do të votojmë edhe për delegatët. Do jetë një numër goxha i madh në të gjithë Shqipërinë, janë mbi rreth 250 qendra votimi, diçka më shumë në të gjithë vendin. Dhe me këtë rast e ftoj të gjithë antarët e Lvizjes Socialiste për Integrim marrin pjesë në procesin e votimit, sepse është një proces i rëndësishëm i ta për ta për qenë pjesë e punës që ne bëjmë çdo ditë. Dhe vendosja e delegatëve për konventën e ardhshme normalisht do të tregojë edhe kulmin e përfaqësimit tonë dhe demokracisë brenda strukturave, sepse propozimet kanë ardhur vetë nga ndarësia, nga çdo qendër votimi dhe nga çdo organizatë, dhe besoj që ky do jetë një proces model pastaj për të ndjekur në gjithë Shqipërinë. Dhe dua prapë të theksoj se risia në gjithë këtë do jetë për mënyrën se si do zhvillohen zgjedhjet në datën 6 nëntor, por njëkohësisht edhe angazhimi i të rinjve në këtë proces. Ne do të kemi vëzhgues më e fortë LSI-s. Në vërtet ne do të kemi vëzhgues nga strukturat e rinisë në çdo qendër votimi, po ashtu në çdo komision zgjedhor zonal do të ketë përfaqësues të Lvizjes Rinore për Integrim, dhe po ashtu edhe në komisionin qendror zgjedhor brenda LSI-s temi ka përfaqësues të rinjve. Dhe ndoshta ky do të jetë një mesazh i mirë, nëse do të funksionojë drejt për cilën un kam edhe bindje se kështu do të jetë, për të thënë që ndoshta edhe në zgjedhjet e ardhshme do të angazhimi të rinjve jo thjesht edhe vetëm atyre që janë pjesë e politikës, por edhe të rinjve që duan të kontribuojnë për të kaluar një proces zgjedhor të saktë dhe të dëm për Shqipërinë, mbase do ta zbuste tensionin dhe do të bënte gjërat që të shkonin më mirë. Për të ndalur edhe pak tek një çështje ditës që është kthyer kohë dhe fundit, kryefjala e lajmit, kanabisi, kultivimi i tij. A e konsideron Lëvizja Socialiste për Integrim një emergjencë kanabisin? Un mendoj që kanabisi në të gjitha rastet dhe në të gjitha kohët është emergjencë për të luftuar, sidomos kur çdo ditë dëgjojmë që policia e shtetit diku ka gjetur një plantacion dhe diku një plantacion tjetër. Për aq kohë sa vazhdojmë të dëgjojmë
Kjo do të thotë që është një fenomen dhe është një fenomen cili ne duhet ta luftojmë dhe duhet ta luftojmë në radhë parë për rinin shqiptare që është dhe pjesa dërmuese e popullsisë. Ne duhet ta shtymë rinin drejt shkollimit, duhet ta shtymë rinin drejt marrjes së një profesioni, drejt gjetjes së punës të tashme në tregun e punës dhe jo drejt kultivimit apo përdorimit të kanabisit. Dhe në të gjitha rastet për mua duhet të jetë prioritet dhe prioritet për të luftuar sepse vret dhe shpresën tonë për të qenë më të mirë në të ardhmen. Rruga e zhvillimit të Shqipërisë nuk mund të jetë dhe nuk do të jetë kur kanabisi apo format e tjera të kësaj natyre. Ne kemi kapacitete pafund për të angazhuar energjitë tona, dijet tona edhe vullnetin tonë për të punuar si komplet temi. Kemi një bujësi që mund të prodhoj shumë edhe të nësja shumë të mira, kemi turizm që funksionon në gjitha ditë e vitit, kemi mëndje të mëndur të trimve shqiptarë që kudo që shkojnë studion në gjithë botën, prodhojnë shumë dhe prodhojnë ide të bukura cilat mund të zhvillojnë në Shqipëri, dhe këto unë përmenda pak, po janë shumë mundësi zhvillimi dhe këto janë aty ku ne duhet investohemi. Ndaj lufta ndaj kanabisit duhet të jetë përditshme dhe patjetër që po është emergjencë edhe sikur të jetë legalizuar edhe sikur të jetë shtrirë gjerë, ajo duhet të jetë luftë e parë edhe përditshme për ne. Një debat i gjerë përfshiu edhe ligjin e arsimit të lartë, ku u krijuan mjaft problematika, u morët dhe u përfshit edhe ju personalisht, por edhe si forcë politike për të ardhur në ndim maturantëve. A la pasoja ky ligj? Çka do thotë nga kontakti që ju keni pas gjithë këtyre zhvillimeve ose aktualisht me maturantë që janë penalizuar duke mos hyrë në dyert e universiteteve pavarësisht mesatares relativisht të lartë? Realisht, unë kam theksuar disa herë qoftë në fjalët e mia në komisionin parlamentare apo dhe në seancat plenare, qoftë në dalet e mia publike, që gjithë konflikti, problemi, situata që u krijua me pranimet në universitetet e këtij viti nuk lidhet drejt për drejt me ligjin e ri për arsimin e lartë. Nuk gjej pavarësisht se kam parë me kujdes edhe gjatë në ligjin e ri për arsimin e lartë, diçka, një nen të caktuar apo një pjesë të këtij ligji që të çojë në këtë konfuzion që u krijua me pranimet në universitete. Por gjykoj që menaxhimi i situatës, rregullat e reja cilat u vendosën të cilat jo detyrimisht kanë lidhje me ligjin e ri për arsimin e lartë, mund të ishin vënë të njëjtat rregulla edhe me ligjin e vjetër të arsimit të lartë. Pra mënyra e menaxhimit, rregullat që u vendosën, mungesa e akteve nën ligjore për ta bërë të qartë situatën, mungesa e shpjegimit, por edhe e dijes, mungesa e informacionit sollën në të gjitha të kaos që në gjykimin tim ka lënë pa diskutim shenja tek gjimnazistët, edhe tek ato që tashmë janë studentë. Keni pasur një rast konkret ku keni? Edhe një rast i vetëm, për mua do të mjaftonte për të thënë që nuk shkon, sepse ne duhet t'i stimulojmë ëndrat e trimve dhe jo t'i vrasim ato pa u krijuar mirë akoma. Dhe nëse ka ëndër për familje shqiptare, është shkollimi i fëmijëve dhe shkuar e drejt asaj që dëshirojnë të bëhen në të ardhmen. Ne nuk mund të trajtojmë të rinë si statistika, nuk mund të trajtojmë asnjë qytetar shqiptar si statistik dhe themi kaq përqind shkoi këtu, kaq përqind shkoi aty, ky numër shkoi këtu dhe aty, po duhet të themi edhe një kejdi, ka këtë rezultat, ka pas këtë dëshirë, a përfundoi atje ku duhet shkonte, ku e meritonte dhe ku dëshironte. Pra i gjithë sistemi duhet të kishte merit, duhet të kishte preferencë, por duhet të kishte edhe transparencë. Gjë që mungoi në një pjesë të mirë të etapave, qysh në fillim të rregullave të reja, le të themi në dhjetor të vitit që shkoi, dhe deri tani që akoma ka një mas të madhe të kuotave në universitetet të paplotësuara, ndërkohë që numri i aplikimeve është shumë i ulët sepse një zot e di se ku kanë përfunduar studentët realisht. Raste ka pasur pafund, ne po përpiqemi, unë kam thënë diku që ne po përpiqemi të zgjidhim edhe ato raste teke, edhe ato persona këto të veçantë që mund të kenë pasur, jo i përpjekur të krijojmë një lidhje të vazhdueshme me ministrin, po ashtu edhe me universitetet. Kriteret që ishin vendosur nuk ishin të drejta, unë kam thënë disa herë këtë gjë, janë penalizuar student që vërtet e kanë merituar dhe janë përpjekur vite me radhë për të patur ato rezultate për të shkuar në shkollat e ëndrave të tyre, ndërkohë që sheh se disi cilësia ose le të themi niveli i studentëve të cilët kanë shkuar në shkolla që për herë kanë qenë elitare, ka rënë ndjeshëm edhe dukshëm, por kam përshtypjen që
Në fund të këtij viti do ta kuptojmë që gabimi që bëm ishte i madh dhe ishte i vështirë për do jetë i vështirë për t'ia shlyer studentëve. Megjithatë, unë thash ne po përpiqemi që edhe një rast të vetëm ta zgjidhim. Kudo që është afruar për konsulencë, jemi përpjekur ta kanalizojmë në zgjedhjet e tij drejt, por në të njëjtën kohë duke marrë edhe gjithë asistencën e nevojshme nga ministria dhe nga universitetet. Duhet ishte për një punë shumë e mirë informuese, por unë tani, të them realisht, nuk ndihem me qetë kur takoj gjimnazist, unë takoj gjimnazist çdo ditë të punës time, takoj ish maturant, student vitit të parë, edhe më sipër dhe nuk ndihem me qetë kur jam para tyre, sepse ajo që bëm, edhe unë e fus edhe veten, sepse duhet kishim gjetë mekanizmat e duhur ndalues më përpara, ajo që bëm nuk ishte drejt kundrejt tyre. Por shpresoj shumë që deri në fund të mbylljes së të gjitha fazave, sepse do ketë edhe faza tjera derisa të zaurohen gjitha kuotat, të kemi arritur që një pjesë të madhe të studentëve të çojmë realisht atje ku ata kanë dëshiruar dhe ku e kanë merituar. Si ligjvënëse, por edhe si qytetare e këtij vendi, keni ju një koment sa i takon ligjit për importin e mbetjeve shumë të diskutuar, të kthyer nga presidenti i Republikës sot, në mos gaboj edhe kryetari juaj kishte një takim me aleancën përfaqësues, aleancës kundër importit të plerave, ku premtoi dialog për këtë çështje. Cili është qëndrimi juaj? Të them vërtetën, ne si grup parlamentar i Lëvizjes Socialiste për Integrim kemi pasur shumë debat në momentin që ligji i mbetjeve erdhi në parlament çherë në parë, jo tani që riktheu presidenti. Sepse realisht një pjesë e jone kishin votuar edhe me bindje për të shfuqizuar ligjin e kaluar dhe i bie të rivotoje në të kundër të asaj që kishe bërë. Një pjesë e madhe e grupit parlamentar nuk kanë qenë pjesë nuk kanë qenë të më në kur është votuar ligji në prerën e parë 2013-ën mos gaboj. Që u anullua më pas. Që u anullua, por kemi qenë kur u anullua dhe kemi votuar të tillë sepse realisht protesta qytetare ishte shumë e madhe dhe praktikisht e pamundur për të mos u ndjerë edhe për të mos shkuar drejt saj. Realisht si pjesë e një koalicioni, ne mbajtëm disa qëndrime të caktuara, por edhe duke marrë parasysh që deputetët propozues të ligjit edhe komisioni përkatës kishin zhvilluar të gjitha dëgjesat, disa herë ka pas dëgjesa në parlament dhe menduam dhe gjykuam që ndoshta ishin marrë masat e nevojshme që ai lisht funksionon të ashtu si që e edhe për këtë pati diskutime, një pjesë e deputetve votuan kunder, disa nuk morën pjesë në seancë e kështu më radhë. Me gjitha të mbas reakcionit fort që ndodhi, dhe mbas se kuptuam që mbas se ato konsultat nuk ishin bërë ashtu si që duhe dhe fjale atyre nuk ishte marrë parasysh, por edhe mbas rekomandimeve të ardhura nga Komisioni Europës që ndoshta Shqipëria ende nuk është gati për përballuar një ligj kësaj natyre, jo se problemi qëndron ke ligji, po sërish problemi qëndron tek implementimi dhe ajo që ne do bëjmë në fund të ditës. U konsideruan nevojshme që ta rishohim qëndrimin tonë, sërish kemi pas debate tashpra në lidhje me tashpra, le të themi konstruktive, por secili duke ndjekur parimin e tij. Sot kryetari i grupit parlamentar zoti Petrit Vesili po ashtu dhe kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim zoti Meta kanë pasur një takim me përfaqësues shoqërisë civile, të cilët e kanë ndjekur drejt për drejt këtë çështje dhe në emrin e gjithëve ne kanë dhënë fjalën se asnjë vendim mijoni nuk do të shkojë kundër një fjalë konsensuale apo kundër një vendimi konsensual të marrë bashkërisht me shoqërinë civile dhe unë mendoj se këtë qëndrimin ne do të shkojmë deri në fund sa i takon ligjit mbetjeve. Unë falenderoj shumë për këtë bisedë. Të falenderoj edhe unë. Shikues të Channel One, intervista e mbrëmjes përfundon këtu, rikthehemi sërish nesër mbrëmjet këndshme.